Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbledhur pas ditën e së hënës salatit e tij të partive të vogla. Një takim që erdhi vetëm pak orë pasi presidenti Meta firmosi zhdekretimin e datës së zgjedhjeve. Në përfundim të këtij takimi, kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu u shpreh se u diskutua për sigurimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pas këtyre zhvillimeve të rëndësishme për vendin, pas qëndrimit president Republikës, besoj që Zoti Basha në emër të gjithë opozitës ka shprehur qartësisht qëndrimin e tij, donë angazhimin e opozitës për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme pa Edi Ramën kryeministin. Ky është diskutimi që kemi bërë sot dhe i njëjti qëndrim ynish, qëndrimi ynë është i njëjtë me qëndrimin që ka mbajtur Zoti Basha në konferencën pushtyt. Padyshim që qytetarët do të qëndrojnë deri në fund për të garantuar zgjedhjet lira të ndershme dhe çdo veprim që do të ketë bëjë me qytetarët, i opozitës, me ndërkombëtarët për të garantuar këtë proces zgjedhor të lirë të ndershëm do të jetë pjesë e agjendës së aktiviteteve opozitare. Ju sot keni diskutuar për datë tjetër? Kemi diskutuar për atë që ju thash. Partia Alate vijon të jenë në mbështetjet e kauzës së Partisë Demokratike për zgjedhjet e lira dhe largimin e kryeministrit Rama.